Mosmarrja e pagave prej 3 muajsh ngriti sërish në protest punonjësit e portit të Shëngjinit. Ata u mblodhën brenda ambienteve të ndërmarrjes duke kërkuar zgjidhje të problemit që sipas tyre ju ka krijuar vështirësi financiare, keq menaxhimi dhe abuzimet në këtë institucion, po e çojnë drejt falimentimit, thon punonjësit. Në mbështetje të protestës ishte edhe kreu i Konfederatës së Sindikatave të Shqipërisë Kol Nikollaj, sipas të cilit shqetësimi i tyre do t'i përcillet qeverisë shqiptare. Ne po ban me 1 prill ban 3 muaj që nuk marrim rroga. Disa i kanë marr, disa si kanë marr. Më duket se shef e financë për veti i ka fut, e ka fut rrogën e vete. Një pjesë i kanë paguaj, pjesë i kanë paguaj, gjithë gjatë që shabat. Po e shifti vetë se porti ka rreth 117 punonjës dhe më shefën to vinë, zvinë, se ku janë, nuk e di, mund të ne vinë për ditë to. Marrim pjesë në punë, po ne. Jena i vetëmi raport zero fiks në territorin e Shqipërisë pa status. Jena i vetëmi raport zero fiks që nuk morim ordonate, nuk morim vjetërsi i punë, nuk morim uniforma dhe u garantoj 3 muaj, 4 ka zero fiksja pa ju dhën karburant për të bërë punën që ka detyrë me kryeport. Dhe autoriteti drejtuesi në Morres e pengon me qëllim që me idejën e atyne dhe me kësi sërfishe s'ka që duhet në përtë. Dhe po garantoj, nuk ka mbi 10 vjetë që ne kim një detyrë si sërfishe, ku shkarkohen hidrokarburët nërshme në përbarka, gaz, karburant e zona, ne do t'jemi atat partë që kur ne t'jemi të gatshëm, do t'japim okejnë për të furnizu barkat. Ky fenomen pune ka vite që nuk funksionon. Pra ne, minimalisht, si i halla nuk bje zarme në arruë zoti, me logik në këtune drejtuze se si kina aktualisht, dhe minimalisht, 100.000 euro në vitit zhduken për shkak mos funksionit zjarë fiksës. Gaz mos të vanjës pagave, ata kanë një sërë probleme, të cilat kanë agravuar ndoshta edhe në vite. Konfederata Sindikatëve të Shqipërisë i garanton këta punëtorë që të t'i mbrojë dhe të t'i përfaqësojë denësisht, jo vetëm në aspektin e administrativ me punë bancin apo me qeverinë, por edhe me organet e drejtësisë nëse do jetë nevoja, pasi si që u informuam këtu, tu ka probleme ndoshta më të thella se administrative, pasi disa herë kontrolli i shtetit ka lënë detyra të cilat nuk janë zbatuar. Njëkohësisht flitet që ka edhe trafiqe influencash politike apo korrupsion për cilat të duhet të vërtetojnë organet e drejtësisë, nuk është kompetencë sindikatës, por sindikata do të bëhet të pamundur e mundshme që këta punëtorë jo vetëm të marrin pagat, por të trajtohen me dinjitet, duke marrë edhe shpërblimet, duke pas siguri dhe garantinë punë, duke u paguar denësisht për gjithë punën që bëjnë. Dhe është fatkeqësi që punëtorët të përdoren prej situatave politike. Sindikatat janë pavarme, punëtorët kanë vetëm një parti që është partia punëtorëve, është sindikata atyre dhe ata duhet ta kuptojnë. Asnjëherë nuk është vonë që vetëm nëpërmjet sindikatës mund të përfaqësohen dhe të zgjidhin intensivisht problemet e tyre. Po bëjmë një plan pune që nga sot Konfederata e Sindikatëve të Shqipërisë do jetë tërësisht e përqendruar vetëm me këtë ndërmarrje. Ne do të kontaktojmë me punëdhënësin, do të kontaktojmë me Ministrinë e Financave, punëtorët kërkojnë që Këshilli Mbikëqyrës të japë dorëheqjen, pasi janë një Këshill Mbikëqyrës i paaft, një Këshill Mbikëqyrës i cili është produkt i gjithë këtyre shkeljeve dhe dobësive që ka trashëguar në vitin ky port. Ne do të kërkojmë ke Ministria e Linjës e Financave, por edhe ke Kabineti Kryeministrit që të vetë dorë mbi portin e Shëngjinit, sepse portit jo vetëm që janë ndërmarrjet rëndësisë veçantë dhe strategjike, por sot për sot në kuadrë të hapjes negociatave, portet, aeroportet dhe hekurudhat dhe sistemi energjisë janë sisteme prioritare për në bashkimin Europian. Nuk mund shkohet në bashkimin Europian me një port të tillë, me një administrim të tillë dhe me një situatë kaq problematike për sa i përket trajtimit punëtorëve. Në portin e Shëngjinit janë 117 punonjës që po përballen me vështirësitë e pagesave prej kohësh dhe kjo është protesta e dytë që po organizojnë brenda kësaj jave. Ky institucion i cili është në vetë financim po përballet me vështirësi të shumta financiare për shkak të rënjes së numrit të anijeve që përpunohen në këtë port, çka e dëshmojnë edhe pamjet e Kalatës, e cila ishte bosh paraditën e kësaj të premte.